Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Edhe pse data 28 qershor pritej të shënonte hapjen e kufive me shtetin grek në pikën doganore të Kakavijës, vijojnë të jenë të njëjtat masa në fuqi. Ditën e sotme situata në këtë pikë ka qenë e qetë ndërsa aktivizimi i linjave ndërkombëtare ka lehtësuar lëvizjen e udhëtarëve. Djenë Lazarat është qelur panajri ndërzonar i Lazaratit. Kompani, kryesisht nga rajoni Gjirokastrës, me shtrirje dhe më gjerë, kanë sjell para vizitorve dhe turistve prodhimet e tyre cilësore, duke bërë që jo vetëm Lazarati, por mba rajoni të jenë më atraktiv për vizitor të huaj vendas. Nga ana e tyre, autoritetet lokale kanë garantuar mbështetje në zhvillimin e turizmit, që bazën e ka tek mënyra tradicionale gatimit, prodhimet vendore dhe ruajtja e trashëgimia e veshjeve dhe zakoneve popullore. Arsimi profesional është rruga e sigurt drejt punësimit. Edhe na zyrtare nga shkolla e mesme profesionale Thoma Papapano flasin për punësim në profesionet përkatëse të 70% të nxënësve pas përfundimit të studimeve. Gjatë kësaj jave në bashkinë e Finiqit është organizuar aktiviteti fundjavë në fshat. Ky aktivitet, i cili do të shtrihet edhe në përgjegjësitë administrative të zonës, ka si qëllim promovimin e traditave dhe kulinarisë së zonës. Ju njohim tani më gjerësisht edhe pse data 28 qershor pritej të shënonte hapjen e kufive me Greqinë në pikën doganore të Kakavijës, vijojnë të jenë në fuqi të njëjtat masa. Ditën e sotme situata në këtë pikë ka qenë e qetë ndërsa aktivizimi i linjave ndërkombëtare ka lehtësuar lëvizjen e udhëtarëve. Edhe pse data 28 qershor do të shënonte edhe hapjen e kufirit me shtetin grek, duket se nga pika doganore Kakavijës vijojnë të jenë në fuqi të njëjtat masa si të mëparshmet, duke filluar me numrin e limituar të sa i përket të udhëtarëve që kalojnë, ku janë vetëm 1500 persona të tillë. Aktualisht sot në ditën e parë të kësaj jave situata duket më e qetë krahasimisht me fundjavën, kjo edhe për shkak të aktivizimit të linjave ndërkombëtare të autobusëve. Lëvizja dhe aktivizimi i linjave ndërkombëtare ka lehtësuar udhëtarët, ndërsa kjo fundjavë shënoi edhe numrin më të lartë ndërkufitar. Burime nga pika doganore Kakavijës bëjnë me dije se shërbimet kanë përballuar një fluks prej 2615 shtetas në 24 orët e fundit. Numri më i lartë i lëvizjes së shënuar në dalje ku kanë udhëtuar drejt shtetit grek 1412 persona, ndërsa në hyrje 1200 të tillë. Po vetë për punë. Kam një punë në Selanik. Pjesë për në Greqi? Jo, në Korç. Ka që jeni me dokumentacion të rregullt. Po. Ndërkohë kufizuar dhe me të njëjta të rregulla vijojnë të jenë masat në këtë pikë kufitare, ku numri këtyre të fundit mbetet vetëm 1500 persona në ditë. Edhe pse Greqia kishte parashikuar hapjen totale të kufive në datën 28 qershor, ende nuk ka një njoftim zyrtar për aktivizimin e lëvizjes totale ndërkufitare. Dje në Lazarat është qelur panajiri ndërzonal i Lazaratit. Kompani, kryesisht nga rajoni Gjirokastrës, me shtrirje edhe më gjerë, kanë sjell para vizitorve dhe turistve prodhimet e tyre cilësore, duke bërë që jo vetëm Lazarati, por mba rajoni të jenë më atraktiv për vizitor të huaj dhe vendas. Nga ana e tyre, autoritetet lokale kanë garantuar mbështetje në zhvillimin e turizmit, që bazën e ka tek mënyra tradicionale e gatimit, prodhimet vendore dhe ruajtja dhe trashëgimia e veshjeve dhe zakoneve popullore. Lazarati i dje mirë priti në panajirin që mbajti emrin e tij shumë vizitor, prodhues të traditës, biznesmen, artizan, kulinar, artist dhe autoritete vendore, për disa orë i dhanë fshatit peshën e një qendre të rëndësishme zhvillimi. Iriu Jaçemeçe, një banor Lazaratas, ishte mbartës i kësaj ideje që për një ditë i dha fshatit të tij mundësin të ishte mikpritës dhe bujar. A i nuk areshtu në punën e ti për të mbritur në këtë dit, që si pas ti, është një hap dhe një epokëre për Lazaratësit dhe më gjërë. Që prej ditës parë që ka nisur idea e këti panajiri, ka qenë një munges e një feste në fshatin Lazaratë. Komuniteti Lazarat është një komunitet në ndërmët më dha të zonës dhe aktualisht nuk kemi një fest të fshatit, pra një ku mund të mblidhemi. Në një vënd ku mblidhe njerës, kryojnë lobe, thot një njeri i madhë. Kështu që kjo është e qëllimi që në qosë se ne do kemi mundësi që të bëjmë panajre tila, do kryojmë edhe në lobe tonë.
ky ka qenë gjithë qëllimi, po ta them nga ana personale. Në parim pasaj është një gjë tjetër, promovimi I zonës absolutisht, promovimi I traditës tonë, promovimi I kulinarisë tonë, ne kemi kulinari që kemi kulinare të shkëlqyera në gjithë zonën, por këto nuk kanë pasur një promovim. E gjithë qëllimi ka qenë ky, le të krijojmë një lop në Lazrat dhe le ta vlerësojmë biznesin sepse ai është le të themi fryma e gjithçkaje. Ai jep zhvillimin gjithçkaje. Në fund të ditarit informativ do të ndiqni të plot aktivitetin. Vijojmë me të tjera informacione. Arsimi profesional është rruga e sigurt të drejtë punësimit. Të dhëna zyrtare nga shkolla e mesme profesionale, Thoma Papapano në Gjirokastër, flasin për punësim në profesionet përkatëse të 70% të nxënësve pas përfundimit të studimeve. Ndjekja e studimeve në një shkollë profesionale të jep avantazhe për të hyrë shpejt në tregun e punës. Shkolla e mesme profesionale Thoma Papapano, e cila ofron 3 drejtime studimi në 3 nivele, që pas përfundimit të vitit të dytë të pajis me certifikatën punëtori I kualifikuar, e cila të jep të drejtën për të punësuar. Ndërkohë që përfundimi I të 3 niveleve të mundëson ndjekjen e profesionit edhe jashtë kufive të Shqipërisë, sqaron drejtoresha Renata Puleri. Duke qenë që kjo shkollë I ofron studimet në 3 nivele, edhe ky dokumentacion është I përshtatshëm për këto 3 nivelet. Në fund të vitit të dytë, nxënësit e shkollës së mesme profesionale marrin një certifikat niveli, I cili I përcakton ata si punëtor të kualifikuar për tregun e punës. Pra, ata nxënës që duan të qëndrojnë në këtë stad studimi, mbas përfundimit të vitit të dytë të shkollës së mesme profesionale në drejtimin që ata kanë përzgjedhur, mund të futen në tregun e punës me statusin punëtor I kualifikuar. Pasi mbarojnë dhe nivelin e dytë, që është përfundimi I vitit të tretë apo të klasës së 12, nxënësit marrin një certifikat që vërteton se ata janë specialist në një drejtim të caktuar dhe dalin në tregun e punës me statusin e specialistit. Dhe pasi përfundojnë vitin e 4 apo klasën e 13, marrin një certifikat të nivelit të 3, e cila ju jep atyre statusin e menaxherit të kualifikuar në një drejtim të caktuar. Nxënësit e kësaj shkolle, përveç kësaj certifikate, pajisen dhe me një suplement, ku suplementi vërteton jo vetëm notat që kanë marrë gjatë vitit shkollor, por edhe kompetencat që kanë fituar. Dhe me këto dokumenta, kjo shkollë është një shkollë që njihet si brenda vendit, ashtu dhe në shtetet e tjera europiane. Pavarësisht kësaj, pranë kësaj shkolle asnjë nxënës nuk është mjaftuar me statusin punëtor apo specialist, por I ka dhënë fund të gjitha niveleve, duke u pajisur me të gjitha kompetencat në degën e përzgjedhur. Kjo për faktin se në vitin e tretë me zhvillimin e praktikës pranë bizneseve, ata arrinë të punësohen pjesërisht. Nga eksperienca që kemi deri tani, asnjë nxënës nuk e lë shkollimin në një nivel të caktuar dhe të futet në tregun e punës. Por ndodh kjo, që nxënësit në vitin e tretë e bëjnë praktikën profesionale në biznes dhe biznesi bën rekrutimin e këtyre nxënësve dhe në vit të katërt ata nxënës paradite vazhdojnë shkollën bazdite pothuajse punësohen për ato biznese. Dhe me mbarimin e shkollës, me marrjen e diplomës, ata punësojnë plotësisht pranë këtyre bizneseve. Eksperienca e këtyre viteve ka treguar se 70% e të rinjve janë punësuar më një herë pas përfundimit të shkollës profesionale Thoma Papapano. Fshati I Plesat në njësinë administrative CEPO vuan mungesën e infrastrukturës rrugore prej 2 dekadash. Aksi I rural me gjatësi 4 kilometra është I amortizuar. Banorët kërkojnë ndërhyrje sa më urgjente mbi këtë segment I cili të çon dhe në manastirin e CEPOs. Fshati Plesat në njësinë administrative CEPO vuan mungesën e infrastrukturës rrugore. Aksi I kryesor me një gjatësi rreth 4 kilometra është I amortizuar prej 2 dekadash. Gjë që izolon banorët e kësaj zone rurale. Këta të fundit të pyetur për mikrofonin e RTS Gjirokastra, kanë pohuar se janë dëmtuar mjaft automjete duke rrezikuar dhe jetën. Banorët janë shprehur se për shkak të amortizimit të rrugës, nuk po vinë dot fëmijët e tyre nga emigrimi. Ndërhyrja e kësaj rruge, sipas banorëve, do shërbente për gjallërimin e zhvillimit të agroturizmit, për faktin se nëpërmjet tij kalohet për në manastirin e Cepos, I cilësuar monument kulture.
Prej sa vitesh është në këtë situat rruga këtu në fshatin tuaj? Shumë vite ka, mos të themi që në vitet e socializmit. Deri tani problematik gjithandej është flesati. Qoftë për rrugën, qoftë për ujin, qoftë për të gjitha problemet ose për të gjitha të drejta që gëzon një fshat i tjetër i komshin për shumë. Po ta shikosh rrugën, sa do kartet janë qarë të tëra makinave, thuajse. Dhe problemi që dronë gjithmonë të rruga është shumë e keqe, dhe nuk po vëtë do njeri. Shiko, këtu para disa ditësh ishte një nga fshatë jonë që rrinë në Tiranë, a i erdi bën një punë peticioni, u në djeni dhe deputeti i Gjirokastës kryesori përgjesi, edhe kryetari bashkisë e të tjerë, do më thënë u informuan për këtë qështje, do më thënë si punë zgjimi, do më thënë ju premtua që gjatja do regulohet, këshu e kanë thënë ata. Rruga si është? Ma vri me boj, duhet një ore më parë të na bëjën rrugën, jameta, shi, ku të vete? O vijin të më marë një i hojmët. Rruga duhet. Sa vite ka kjo rrugë që është ashtu? Të rjetën tonë. Kërkojmë të nabune të gjadea. Këtë me dhe bukën të na i presën, na kajtë edhe të nabune gjadea. Ku të vemi neve? Ku të vemi? Ja shi e shkruaj, ku të vemi? Tani rruga e fshatit tonë ka qenë kone që ushtria në Cepo, këtu, majh, mirë majh, edhe këtu në fshatit mirë majh, gjithë fshati që këtu, mirë majh, rruga, punojsh, vinë makina, vinë. Qina demokracia, sa që e rruga ura, vinë punëtorët, me drejtorin e krye, e reglojnë, vinë pra makinat, më mrapa pasa si u shkrinë këto nërmarjet, kaluan, i hoqën fare punëtorët, edhe kështu që kam, ka qenë 94, në me thënë që nuk është vënë dorë këtu vetëm, janë djetër e djemë, këtu në pesat, që reglojnë, problemi me përshajet tonë, është gjadje, në radhe parë është gjadje. Këtu këthejnë, janë të 4-5 persona, janë këtë në Tirana, janë arë, në Gjirokastra, reglojnë shtëpinë, po finë, i vesojnë prapër fshatin këtu, për të bërë shtëpit, po nuk ka gjatë. Taksia që vjetë, marrë një taksi, do 20.000 lek, pa 20.000 lek, nuk do vjenë. Edhe vjenë me vërshësi. Bërja e rrugës, do shërbej për shfillimin e agroturizmit këtu në... Pa tjetër, filluan e bëjnë, i regulojnë shtëpit, pa tjetër, po të bëjnë rruga, zhvillohet me njëre këtu, vinë. Se për me te për është, ndodhet po fshati tuaj dhe manastiri Cepo? Dhe manastiri Cepo, po si, ata e reguluar një erë, e bën gati, ata e reguluar, me të tëra. Neve duam që të nabetë sidomos, të nabetë rruga, kryesoria. Sidomos, këthesat një erë, këthesat janë probleme fare. As gjë, jetojmë me këto tona, do jetojmë sa të jemi, kemi frimën. Burime nga bashkia Gjirokastër bëjnë të ditur se pritet së shpejti ndërhyrja ndaj këtij aksi rural. Bashkia Këlqyr për të paraprirë sezonit të vaditjeve ka kryer pastrimin e rjetit të vaditës. Në njësinë administrative Ballaban është bërë i mundur rehabilitimi i 10 kilometrave linear, të cilat do t'i vinë në ndihmë rreth 200 familjeve në këtë zonë. Bashkia Këlqyr gjatë kësaj periudhe ka vijuar punën për pastrimin dhe rehabilitimin e kanaleve vaditës dhe kullues. Me mjetet dhe punonjësit e saj, është bërë i mundur rehabilitimi i mbi rreth 10 km kanaleve në njësinë administrative Ballaban. Ky pastrim do t'ju vinë në ndihmë rreth 200 familjeve dhe ku përfshihet një sipërfaqe prej 100 hektarëve për vaditje. Edhe në prag të sezonit të vaditjes, i cili në fakt ka filluar, e kësh para një muaj, ke marrë gjitha masat nga anë e bashkisë për pastrimin e gjithë sistemit të ujitjes. Ne kemi rezervuar ujitës me rreth 10 km gjatësi kanalesh në dy anë, sepse kanë dy kratë e fushave. Kësh para një muaj, morë masat të pastruar kanali, më basë, para 10-15 ditësh filloi vunë funksionim, ujitja shkon për mrekulli, shkon shumë mirë.
Ujësim rreth 100 hektar tokë si njësi administrative. Kapaciteti I rezervuarit është për shumë, por ky rezervuar shkon ujit dhe në njësin e sukës edhe po të rrisin e sukës arin për momentin. Jam bërë dhe investime më përpara, kanalin dhe brënda insiston, 10 km kanalja kemi të rekonstruktuar, me disa preshtime që një pjesë që bërë para 5-6 vitesh, kanal, aty ka disa defekte, sepse ka tubacione që në base se janë zënësuar, në base janë nuk e dim se që ka ndodhë në atë kohë, vetë ma I defekte është, po në përgjësi është mirë. Po brënda insiston, kjo shërben rreth 200 e ca familjeve që egzistojnë sot, Punimet për sistemimin dhe rehabilitimin e rjetit të kanaleve vaditës po vazhdojnë edhe në njësi të tjera të bashkisë përmet. Gjatë kësaj fundjave në bashkinë e Finiqit është organizuar aktiviteti fundjavë në fshat. Ky aktivitet I cili do të shtrihet edhe në përgjësit administrative të kësaj zone ka si qëllim promovimin e traditave dhe kulinarisë të kësaj zone. Fundjavë në fshat është quajtur evenimenti organizuar nga bashkia e Finiqit, I cili ka mbledhur bashk banorët e zonës. Ky aktivitet I cili nisi nga Finiqi dhe do të vazhdojë edhe në përgjësitë administrative, ka për qëllim ruajtjen mbajtjen gjallë, por edhe promovimin e traditave, zakoneve dhe mënyrën tradicionale të gatimit të zonës. Sipas kryetarit të bashkisë Finiq Kristaj Qikiço, gjatë muajve të verës në bashkinë Finiq, do të ketë një larmi aktivitetesh që do të japin gjallëri zonës. Kemi menduar të fillojmë këtu nga Finiqi, do vazhdojmë në Aliku dhe në qendrat të tjera administrative. Kjo presupozon që ne të ringjallim traditat dhe zakonet tona, mënyrën tradicionale të gatimit të vjetrat, dhe unë dua të falenderoj të gjithë banorët, gratë dhe burrat e Finiqit, të cilët u treguan të gatshëm për të dhe u përgjigjen pozitivisht ftesës sime për të bërë këtë event jo të zakonshëm për zonën tonë. Kuptoja që veprimtarit do vazhdojnë gjatë periudës së beharit, ku presim që të vinë edhe bashkëtarët tanë nga emigracioni gjatë muajit gusht, dhe kemi planifikuar gjatë këti muaj edhe të organizojmë edhe aktivitetet e tjera të cilat kanë lidhje edhe me 200 vjetorin e revolucionit grek, dhe jemi duke u pregatitur si bashki për të pregatitur këto me sukses gjatë kësaj periude. Kuptoj që këto aktivitete do vazhdojnë, do bëjnë tradit në vazhdim, me qëllim që të mbajmë të gjallë aktivitetin kulturor, zakonet dhe traditat tona në zonën e Finiqit. Në Finiq gjatë periudës në vazhdim, do të organizojnë aktivitete edhe në kuadër të 200 vjetorit të revolucionit grek. Juftoj tani të ndiqni të plot aktivitetin në fshatin Lazarat. Lazarat e di e mirë priti në panajirin që mbajti emrin e ti shumë vizitor, prodhues të traditës, biznesmen, artizan, kulinar, artist dhe autoritete vendore, për disa orë I dhanë fshatit peshën e një qendre të rëndësishme zhvillimi. Iriu Jaçemeçe, një banor Lazaratas, ishte mbartës I kësaj ideje që për një ditë I dha fshatit të tij mundësinë të ishte mikpritës dhe bujar. Ai nuk ka rreshtur në punën e tij për të mbritur në këtë ditë, që sipas tij është një hap dhe një epokë re për Lazaratësit dhe më gjerë. Që prej ditës së parë që ka nisur idea e këtij panairi, ka qenë një mungesë e një feste në fshatin Lazarat. Komuniteti Lazarat është një komunitet në ndërmë të mëdha të zonës dhe aktualisht nuk kemi një fest të fshatit, pra një ku mund të mblidhemi. Në një vend ku mblidhen njerëz krijojnë lobe, thot një njeri I madh. Kështu që ky është qëllimi që nëse ne do kemi mundësi që të bëjmë panajre tilla, do krijojmë edhe në lobet tona. Ky ka qenë një gjithë qëllimi, po ta them nga ana personale. Në parim pastaj është një gjë tjetër, promovimi I zonës absolutisht, promovimi I traditës tonë, promovimi I kulinarisë tonë, ne kemi kulinari që kemi kulinare të shkëlqyera në gjithë zonën, por këto nuk kanë pasur një promovim. E gjithë qëllimi ka qenë ky, le të krijojmë një lop në Lazarat dhe le ta vlerësojmë biznesin sepse ai është le të themi fryma e gjithçkaje. Ai jep zhvillimin gjithçkaje. Në fillim ka qenë një hezitim I madh,
Megjithatë un jam ulur personalisht me çdo CEO të biznesit dhe kemi bërë të mundur si një grupune për të sjellë në Panajir. Ata e mendonin si Lazarati ai populli I egër, po e pan që Lazarati ka një kulturë të madhe, Lazarati ka vlerat më dha dhe Lazarati është një popullsi e madhe cila ka thjesht nevojë për pak ngacmim. Panajiri ishte një gërsh hetim përvojash nga traditë e hershme e kulinarisë, prodhimeve bio, etnografisë dhe artizanatit tradicional, por dhe I produkteve dhe linjave të reja që tregu kërkon. Të nisura si biznese të vogla dhe familjare, sot këto aktivitete tregtare kanë kapërcyer bariera e mentalitete dhe janë pjesë e tregjeve rajonale europiane e më gjerë. Lazarati dje solli shembullin se si këto biznese të gjitha bashk sjellin përvojat e tyre në rrugën e vështirë të suksesit duke qenë më afër konsumatorit, traditës dhe më afër vendit që I lindi dhe I rriti. Pri sa vitesh merresh me kostumin popullor? Ajta 30 vjet. Pri 30 vjet tash, po. Çfarë bën kryesisht? Komplet rrobat kombëtare. Edhe të Lazaratit? Po, të Lazaratit, Lazarat banoj. Sa tërhiqen? Fillimisht tërhiqeshin pa mast. Do me thënë nuk ka përballa jo dot. Më prapa duke rënë ekonomia, s'marrin dot njerëzit, me thënë ti marrin. Pa punësia I bënë të gjitha. Vetë, duke parë, për shumë, të shikoja, marja ato modelet e vjetra, të pleqe, edhe I bëja. Sot me qëfar je prezentuar? Sot komplet, të gjitha ato robat. Pa papuqe, pa mjelek? Komplet me papuqe, me qurapera, me bluza, me mënga, do me thënë, me çdo lloj. Më tepër u kam bërë shqiponjën, kam bërë për një pritë. Si të duken këto lloje panajiresh? Shumë të mira. Shumë të mira, një gjë e jashtëzakonshme, shumë e mira. Kush e organizoi këtë punë ka bërë punën më të mirë. Pavarësisht njerëzit nuk e mendojnë të gjithë një lloji, po ka bërë një gjë shumë të mirë për fshatin ton, se faktikisht fshati ton nuk ja ka kthyer njerëzit syt. Është marr vetëm me atë, domethënë me atë syrin e keq. Se themi neve me një dru prishet të gjithë pirgu, edhe kështu që me një njeri përshem e këndofta ka gabuar, digjet gjithë fshati, po nuk është gjithashtu, fshati nuk është ashtu. Ku kompania në gjotë të Ranaja me president të qenotit, ka sjell të promovoj, të reklamoj për dimet e saj, të Ranas, kjo kompani ka disa vite që të rëdhon dimet të ndryshme, është një kompani tashme njohur jo vetëm brenda Shqipërisë, po edhe jashtë Shqipërisë, në Ballkan dhe në Evropë, po te fundi dhe në Amerikë. Këtu njerëzit, qytetarët do të gjejnë prodhime nga më të mirat, për jo vetëm për të rritur, po dhe për fëmijë. Kjo është një shumëllojshmëri dhe një gamë të prodhimesh, të cilat pëlqejnë nga konsumatorët dhe kanë gjetur një përdorim të do të thoshim të madh në tërë Shqipërinë, siç thash edhe jashtë. Presidenti I saj, zoti Qershori, përkujdeset nga koha në kohë, nga viti në vit, nga momenti në moment, që të përmirësoj dhe të ngrënë një shkallë më të lartë cilësinë e këtyre produkteve, që të shërbej sa më mirë konsumatore, po edhe të zhvilloj biznesin e ti, duke patur parasysh edhe kushtet në cilat po ecë sot zhvillimi ekonomik në Shqipëri. Ne kemi prej 28 vjetësh në tregun shqiptar, kemi importuese të Johnson & Johnson për gjithë Shqipërinë dhe linja tonë Johnson & Johnson është në linjat më prestigjioze në Republikë. Dhe artikujt e Johnsonit është kryesisht për fëmijë, për të rritur, për nëna, për goca, për të gjitha, për kremra, është farmaceutike, I gjën kudo në supermarket, në farmaci, gjithandaj. Dhe nga vitin nga vit është film që rritet, zhvillohet. Jemi shoqëria Beko Buci, kemi një aktivitet që prej vitit 1994, merremi me mallra ushqimore kryesisht, jemi një kompani që kemi licencën import-export, kemi linjë të ambalazhimit të vajit ushqimor, kemi linjë ambalazhimit të thjerzave, të fasuleve, të mallave të tjera ushqimore. Kemi rënë repart paketimi. Si ju duke në kolloj organizimet, që janë një shtyt në është apërëtërhejshme, në të konsumatorin e për patë në besim në këto që ju prodhoni? Pa tjetër që ne
tona vlejnë shumë. Është një gjë që bëhet për herë të parë në Lazrat, edhe është një gjë shumë shumë e mirë që po na ndodh. Inshallah në tavën vazhdojmë që të jemi akoma më aktiv dhe të jemi prezent që ta tregojmë veten tonë që ne jemi edhe biznesmen. Qelja e një panajiri të tillë i shton dhe më shumë vlerat mozaiku të larmishëm turistik që ruan Gjirokastra. Këto aktivitete ndikojnë direkt në rritjen e interesimit të vizitorëve vendas dhe turistëve të huaj për kuzhinën, për kostumografinë, për prodhimet vendore, mënyrën e jetës që gjente me njerëz të mirë e mikpritës. Bashkia Gjirokastër, që ka promovuar Gjirokastrën turistike në 365 ditë në bashkëpunim me bizneset, operatorët turistik dhe dashamirësit e turizmit, e konsideron panajirin ndërzonal të Lazaratit një hap para që duhet marrë shembull edhe për qendra të tjera të zhvillimit në rajonin e Gjirokastrës. Sot tek ta banor është shënuar një event shumë i mirë, do të thoshja, pasi për ato që këta krenohen për kostumografin, për traditën në përpunimin e bulinëmetit, për bizneset e të tjera e tjera, këta sot i shfaqen në mënyrë të natyrshme dhe bëjnë krenar jo vetëm veten e tyre, por edhe ne si bashki të Gjirokastrës. Ndihem mirë pasi është iniciativa e një djaloshi prej këtij fshati, por që u mbështet nga bashkia Gjirokastër, dhe e them me gojën plot që është një leksion që ne duhet ta përdorim dhe ta iniciojmë edhe në instituta të tjera administrative, duke gjetur partner të tillë, por edhe mbështetja e jon nuk do t'ju mungojë. Uroj që mos jetë thjesht një dallëndyshe e parë, por të, si thot populli, të heqi këmbën së varrë dhe të futemi edhe në njësitë e tjera administrative, të cilat kanë po kaq vlera, kanë po kaq energji, ka po kaq pozitivitet për të zhvilluar evente kaq të rëndësishme. Edhe qeveria shqiptare, duke financuar projekte, duke nxitur donator dhe investitor në këtë fush, duke ndihmuar dhe ruajtjen e traditës dhe rigjallërimin, ka bërë që biznesi dhe turizmi në Gjirokastër të jenë promotorët e zhvillimit të rajonit. Sigurisht që Lazarati është një qendër e rëndësishme administrative, është një qendër e rëndësishme e biznesit në rajonin e Gjirokastër. Lazarati nuk është fshat, por është një qytet e madhe, është një qytet e njerëzve të shkolluar, të arsimuar mirë, e njerëzve të fortë, e njerëzve që kanë përballuar me djersën e ballit jetën në përshekull. Nëse do të themi një fjalë për të tipizuar Lazaratasit, do të themi që Lazaratasit janë njerëzit më krenar që ka rajoni i qarkut Gjirokastër, po pse jo dhe Shqipëria, dhe pikërisht këtë krenari ata tani e kanë zhvendosur nga dimensionet të tjera në dimensionin e biznesit, në dimensionin e ndërtimit të jetës përmes punës, përmes djersës së derdhur, përmes prodhimeve të tyre. Është shumë e rëndësishme që në Lazarat organizohet sot panajiri i parë ndërzonal i prodhimeve bio, sepse kthimi vëmendjes nga toka, kthimi vëmendjes nga prodhimet vendase, kthimi vëmendjes nga identiteti kombëtar, është në radh parë kthimi vëmendjes tek vetvetja, tek familja, tek një jetë që ndërtohet mbi baza të shëndetshme, mbi një ekonomi të qëndrueshme. Sigurisht që ky panajir ka një gamë të gjerë, jo vetëm prodhimet bio, por ai do të shtrihet në edicionet e tjera, edhe në sfera të tjera të jetës shoqërore, kulturore, artistike, duke futur brenda artizanatin, duke futur brenda polifonin, duke futur brenda veshjet, duke futur brenda të gjithë suvenirat që tregtohen jo vetëm në qytetin e Gjirokastrës, por në të gjithë rajonin. Ishte kënaqësi e madhe të isha sot në këtë panajir, pasi ky panajir do t'i çeli rrugën një udhëtimi të gjatë të zhvillimit të asaj krenarie kombëtare për të promovuar të gjitha prodhimet vendase, për t'i besuar tokës tonë, për t'i besuar bimës tonë, për t'i besuar diellit shqiptar, për t'i besuar në fund të fundit identitetit tonë kombëtar. Kemi përfunduar këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur në këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi duke i uruar shikim të këndshëm të programeve në vijim.